Në nderim të kujtimit të të dashurit dhe të paharruarit Albert Spahi, Benit, ftojmë të gjithë miqtë dhe dashamirësit të nderojnë trashëgiminë e tij duke dhuruar donacione te Qendra Islamike Shqiptare. Donacionet mund të dërgohen me Zelle në adresën e e-mailit banking@aicod.org ose duke vizituar faqen në web aicod.org. Gjithashtu mund të dërgoni donacionin tuaj me çek ose money order tek Albanian American Muslim Society në adresën 19775 Harper Avenue në qytetin Harper Woods të Michiganit, në zip kodin 48225. Ndihmat dhe donacionet tuaja janë të mirëpritura, sepse ato do të ndihmojnë në vazhdimësinë dhe mbajtjen gjallë të shpirtit, ëndrrave dhe pasionit të Albert Spahiut, të Benit, njeriu të palodhur, gjithmonë të gatshëm për të kontribuar në komunitetin shqiptar.